Me ndërime ushtarake, ju dha lamtumira ushtarit të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, Bardhosh Furra. Familjar, bashkëluftar dhe qytetar të shumt morën pjesë në varrimin e luftarit të lirisë. Ai u varros nga forca sigurisë së Kosovës për kontributin që dha për lirinë e vendit. Lavdi! Agron Kreuziu, bashkëluftar i Tendjerit dhe ish komandant i brigadës së UÇK-së 137 Gjakova, tha për Bardhosh Furrën se ishte ushtar i përkushtuar dhe mori pjesë në shumë fronte në rrafshin e Dugagjinit. Kur morëm lajmin, ishte një lajm i hidhur, sepse në mosh i ri Bardhoshi, por ashtu ishte me zemër të madhe dhe në luftë, ashtu dhe shkoi. Gjithkohon ka qenë i dashur me shoqni, i dashur me bashkëluftëtar. Ishte në mosh të re, kur ju bashkangjitur ushtrisë shtrimtare të Kosovës, ishte i gatshëm me vdekje për lirinë e Kosovës. Gjithmonë i buzëqeshur, i dashur me shoqni. Vazhdimisht ku ka pas nevojë që ishte në vit të frontit Bardhoshi ka qenë, asnjëherë nuk ka kundërshtu asnjë urdhnes. Gjithmonë ka qenë në përvija shumë pështira në për rrafshin e Dugagjinit, ku ishte edhe pjestari i brigadës 137, po ashtu edhe në për brigada tjera. Për familjarët, kjo është një humbje madhe, sepse nga ta është ndarë një patriot dhe një njëri i dashur. Për ne, si familjar, ka qenë humbje madhe, po ashtu më nëjë që edhe për shoqninë, për rrethin e ti, u kon një i dashën, u kon një i mi përmbledh krejt shumë pozitiv, patriot move që dëshmoj, fjallë pak, ky ka qenë Bardhoshi. Bardhosh Furra i është bashkuar ushtrisë shtrimtare të Kosovës si i ri. Ai sot u varros në varrezat e dëshmorëve të kombit në Gjakov. Me 27 dhjetor 2023 është ndarë nga jeta në moshën 47 vjeçare.